Ta e akuzon qartazi me sa duket Ramon si regjizorin e shkarkimit të ti. Për këto do të flasim sot në pikat mbi. Zoti Zhej, si mendoni? Rëndësia e këtyre daljeve të shpeshta të presidentit Meta në media është sepse ai deklaron ose bën të qartë për opinionin publik se ka humbur besimin ke institucionet. Ka humbur besimin ke institucioni i kuvendit, ka humbur besimin ke institucioni ekzekutivit, që është kryeministja dhe Polo Kunda dhe ke besimi i institucionit drejtësisë. Pra, dhe duke krijuar një hark komunikimi të drejtë për drejt me opinionin publik, ai mendon që aty të gjej forcën për të qënë, si shtot dhe ai në fjalët e tia, qëndrestar i pathyshëm, do më thënë svidues i gjykatës kushtetuese, i vendimit të kuvendit të Shqipërisë, etj. Etj. E gjithë kjo mund të lexohet në moment caktuar si një akt politik bërë nga ana e presidentit, dhe ai nuk në këtë situatë që është gjendja e tij në raport me gjykatën kushtetuese, bile dhe sfida që unë dëgjova me vëmendje sot që i bëri gjykatës kushtetuese që ato tërhiqet, pra do thonë ta lërë çështjen e tij, më një anë, pra sy sepse ka një pasaktësi në përcjelljen e dokumentacionit nga ana e parlamentit, dhe pra kemi një rebus falsifikimesh, datash nga ana e Gramoz Ruçit, data 5, data 6, data 7, pikërisht datat të cilat të përcjelleshin dokumentat për shkarkimin e tij në komisionet dhe të tjera si këto. Po, që u bën me dia nga zoti Dervishaj edhe një ditë më parë, në mënyrë të detajuar. Po, edhe sot, doli prapë me zotin Dervishaj. Thënë gjitha kjo, nuk e di, kjo do ketë një reperkusion, do ketë apo s'do ketë një reperkusion në dinamikën e jetës politike shqiptare. Kjo është çështja. Nga ana tjetër, taktika e zotit Rama është heshtje plot, heshtje plot kundrejt akuzave dhe tani më pa dorashka që kryeministri bëri dhe sot, duke akuzuar që mbrapa gjithë kësaj është që presidenti bëri, që mbrapa gjithë kësaj teatri është Rama, pra Rama, regjizori i shkakimit ti, Rama i regjizori i marjes dhe i grumbullimit duhet dhe ti gjitha pushteteve. Ka forcë Ilir Meta ta zhbllokoj situatën, apo, si thuash, komunikon me energjit forta me opinionin publik, duke kujtuar popullin e 2 marsit, i cili po rritet, bëhet fjalë për atë protestën që u bën 2 mars 2021-shin, mos gaboj? 20-të. E si shaj sigur të fakt 20-të, dhe për të t'i kujtuar publikut, po dhe qeverisë, që ai në rast se lirohet nga detyra presidentit, është me një herë në politikë, është me një herë në kryet e një, në kryet protestave, etj. Zoti Rakiplari, ju mendoni, përveç aludimit që mund të ketë bërë,